Shtimi i fluksit të udhëtarëve në portin e Durrësit shoqërohet edhe me probleme nga më të ndryshmet, duke filluar që nga përpunimi i trageteve, të cilat shtojnë numrin e prekjeve në port dhe shpesh ndryshojnë edhe oraret e lundrimit e deri tek radhët e gjata që krijohen në sportelet e policisë kufitare dhe të doganave shqiptare që nga filimi i këti muaj, terminali i trageteve në portin e dursit ka pritur mesatarisht 2.000 udhëtar dhe 400 autovetura gjdo ditë, Për më tepër që njësër nga prenotimet pran agjensive të lundrimit, kënë umër pritet të vinë rritje. Për të bërë balë kësaj situatë, autoriteti portuali dursit ka mundësuar një takim të të gjithë aktorve portual që nga ata shtetëror, si që janë policia kufitare dhe doganat shqiptare, e deri tek aktorit privat, si që janë operatori i terminalit të trageteve, agjensit e lundrimit e të tjerë. Ndërko, pjesë e takimit është bërë edhe forca e sigurisë e portit të dursit. Pran portit të dursit mësohet se të gjitha institucionet që operojnë në port, publike dhe private, kanë kaluar në shërbim të përforcuar. Kjo do të thotë se ata do të operojnë me personel të shtuar dhe me orare të gjata, ndërko që do të bashkëpunojnë për shkëmbim më të shpejt të informacionit me qëllim që shërbimin daj udhëtarve dhe automjeteve të jetë sa sami shpejt. Autoriteti Portual ka vendosur të përdor për qëllime parkimit e automjeteve të shumta gjdo hapsir apo shesht të lirë në teritorin Portual. Për të mundusuar këtë shërbim do të përdorin edhe punojnë e forcës së sigurisë së portit të cilat do të punojnë me orare të zjatura. Policia e kufirit dhe doganat shqiptare do të ndërmarin kontrole të përbashkëta në automjete për të evituar radhët e gjatë dhe shkurtuar kohën e daljes nga pika e kalimit kufitarë. Një kohësisht në këtë drejtim do të shtohen edhe sportelet, si për udhëtarët ashtu edhe për automjetet. Masat e përforcuara do të qëndroj në fuqi deri në fund të muajt gusht, kur edhe bie e fluksi i udhëtarëve në port. Pran portit të dursit mësohet se në këtë takim ka që një pranishëm edhe prefekti i qarku të dursit. Me qëllim për të koordinuar nevojat që aktorët portual mund të kenë në lidhje me mardhënjët e tyre me institucionet e tjera shtetërore.